është Blend Zogaj, i cili është prezentuar dhe më herët, besoj që e njeni shumica prej jush, një artist shumë dimensional, por jo vetëm artist, edhe një IT i së ardhmës. Bashkë me Blendin, edhe këtë herë kemi nënën e Blendit, Valdete Demaj, e cila ka qenë krahu i djathtë, shtylla e fortë, që e ka shty Blendin me punu, e ka ndihmu shumë, por lirësht ta themi ka pas këme e ndihmu. Mirë se ardhët, përshëndetje. Përshëndetje, mirë si u gjetëm. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Shpresoj që jeni mirë gjithë. Faleminderit, Blend. Unë si artist do mund merë me art pe moshës 10 vjeqore tash, do mund që jenë bëhe 6 vite. Artin, unë e pe ditës por që këm fillu, unë e këm dasht me gjithë zemër edhe domthonë i kom tregu vetes që asnjëherë nuk kam ndal me bë artin, se kam gjetë përmesor të ku mujt me shpreh veten, ku mujt me shpreh dashurinë për vendin tonë, dashurinë për mënyra të ndryshme, domthonë. Për ata domthonë shumica prej punimeve të mia janë gjona shqiptare, si për shembull kulla shqiptare. Flamuri. Po, ke fillu me miniatur, dhe po, të kështu quen punimet e cilat i ke fillu shumë në moshën 10 vjeqe. Talentin e keni thënë edhe më herët a zbuloj njëra prej mësim dhënësve. Më pas, nëna, fillimisht, ju duk pak e shtrejnët. Nuk e kishtë shumë ide me vazhdu gjatë, por kure pa, se për kë bëhet fjallë, ndroj mendje. Oshtë shumë e vërtet, dhe mon se këto janë të kushtushme dhe materialet janë shumë të zoshme me gjithë. Këto unë nuk di së them për to se nani është ajo që them hek me i bëtë gjitha se unë jam pe mëngjesit deri në ora 4 jam shkullë dhe këtë përgjësi dhe më unë jam lo nani dhe më unë menagjerën e fort e ke shumë e më të ndërëj shumë dhe më thonë se është si që the dhe tjo është shtylla jeme që prej jo vesh pe si këm fillu më morë me artë po pe momente dhe më thonë që unë e këm dalin këtë botë, dhe mund, në onë e gjithmonë e këmë pas ofër, më ka këqyrë, më ka këshilu në gjithdo aspekte që gjithdo herë me rujt ato që gjithë jemi të njëjtë, dhe mund, nuk ka ndryshim të asë njëri, edhe për ato, dhe mund, e falë ndryshim. Po, po du pak me qenë se Valdetja është gjithdo herë prezent në intervistat e Blendit, gjithë që më ka pëlqy, sepse Blendit do të shtirin mosh, dhe ka dashtë gjithku për çështje qanave të ndryshme, janë të shumë të aspoj përmando tët, me qenë prezente dhe në me për cilë me menagju. Tash më Blendi i ka bërë 16 vjeç dhe konsiderot i mitur i rritur. Po besoj që gradualisht do t'a lësh t'a pavarësosh të tërin, sepse do t'jetë edhe më i fuqishëm, po besoj. Ti qëndrosh pas dhe t'a mbështetësh e t'a shtysh vazhdimisht, kuptohet. Por, pata qef edhe këtë herë me realizu edhe një bisedë me zonjën Valdete, e cila punoj shumë që Blendi të jetë sot ku është këtu. Me disa puna, me ndrime, paradite, pasdite, duke bërë puna të ndryshme, vetëm që Blendi t'i plotëson gjitha kushtet. Kështu që, bravo, se cila nën e donë më të mirën për fëmijën e vetë, por jo se cila nën punon katë shumë për me pa fëmijën e vetë që po jetë para. Musëm ka artur, me punu një bukri të punë, merita për të arritur Blendin këto ku është, edhe nuk është se me një rogë Kosovës mund është mja dollë, më thonë vishë mi mbulu shpenzimet familjare, e lima më të kesh një artist që janë gjonat kushtushme për Blendin, edhe kështu që më ka dasht, mi bo edhe punën e dytë jashtë orarit punës, edhe punën e tretë për me mri këtu Blendin, musë më ka ardë marre, edhe ato pare më shku i këm blisë tiru polin e gjonat ti që i ka ndasht gure, e lipoku ato, edhe në autobus i këm pru në shpe, po që gjithë donanë e bënë për fëmijën e vetë. Gjithë donanë jep mundin edhe sakrificën për fëmijën e vetë, nuk jam e vetë, jam po ka shumë nonat shqiptare si sakrifikojnë për fëmijët e tyna, ndërtonë është edhe unë e pak ju mundu, e kjo pjesa mediatike, po thonë, në është i Blendi njëtë ma sigurët kërë e ka nonë në ngatë, edhe kështu që mire the, ta është i Blendi do të mi marrë ullet dhe. Blendi është rritë. Po pa tjetër. Ta shme ka përfundu edhe gjimnazi. Shkollën filore. Shkollën filore, po, shkollën filore, se ta shme këto klasë të nëntën e ke përfundu, do të vazhdosh me të dhejtën. Pare se të flasim për pjesën tjetër do të që jeni mjafti mirë edhe si IT, po flasim pak për sukseset e shumë ta që ke pasë si artist. Këto në kam një diplom, do të të ku është unioni artistve pa kufi, që të ka shpërbly dhe ke qenë artist i veçantë, do të të
dhe i vetëm duke që e kemi marrë prej Kosovës këtë qmim. Domthonë kjo është kemi mundësi edhe në kamerë, ndoshta ta kemi këtë, Ariani besoj që ja kështu. Kjo domthonë është çmimet që kom marr vitin e kaluar. E kom marr në Gjilan ku kemi pas një ekspozitë kolektive me disa artistë të Unionit pa kufi. Ato domthonë janë mbledhë pjesëtarë të Unionit pa kufi, domthonë kryetare edhe pjesë qenë. Edhe më kam vlerësu domthonë që dëmo këtu shkruan edhe data në Gjilan me 7 korrike në 2023, ku më kanë lësu si një artist, artisti vetëm dëmon në Kosovë që për artin dëmon thonë, edhe më kanë pranu që t'jem pjestar i Unionit e Pakufi. Që është shumë e rëndësishme kjo? Dëmon një kjo ka qenë për mund diçka shumë e rëndësishme që ato momente nuk kom ditë edhe që ka të them, se dëmon e kom vrej që tash nuk është vetëm një pjesë vetëm Kosova domthonjë që pe një artin tem, por s'ka kufi arti i Blendit. Nuk ka kufi domthonjë se Unioni i Artistëve pa kufi gjendet në Francë, në Paris, domthonjë ti je i njohur nga Franca domthonjë. Kjo është një gjë shumë e madhe, edhe ato momente ishim umbledhëm domon edhe kur më thirrën me majo për certifikatën, unë vetëm mbeta i shtonë se nuk është diçka si domon, nuk e kom prit, ka qenë diçka e papritur domethënë. Dhe kjo ndoshta të dha edhe një shtytje më shumë që me vazhdu me punu edhe mëtej. Dhe tash po e zbulojmë një risi që se keni thënë ende do të thotë askun. I pam edhe disa punime pak më parë në kamerë, do t'i kemi prapë, ku do t'jesh së shpejti në një ekspozit kolektive në Zvicër. Dhe pam që ke fillu edhe me koleksionimin e punimeve tuaja. Një flamur tepër i bukur i Zvicrës që e ke bërë, dhe një punim tjetër që flet për traditat shqiptare. Këto do t'i ekspozosh në Zvicër, dhe po besoj kjo është një hap edhe më i madh drejt sukseseve të tjera që t'presin drejt Evropës e tutje. Po, dhe më vonë këto janë... Janë këto që po i shohim? Këto janë domthon disa prej punimeve që i kum bo, që ti do t'i ekspozoj në Zvicër. Kjo është një ekspozit kolektive, ende nuk kam arritë që domthon me bo një ekspozit personale, po që shpresoj që bëj një në konsome të shkurt mëshme. Duke i bërë këto kolektive më pas, po, këto vetë vetë ju bën personale, individuale, po? Edhe domthon këto janë disa prej punimeve. Do të vazhdoj. I kanë parë ata cilët e kanë bërë ftesën për këtë ekspozitë, kanë pas mundësi që t'i shohin, kanë qenë me idenë tyre, ka qenë kreativitet ju, si ka qenë procedura për çka me ekspozu atje? Këto domthonë kemi pas, kemi një temë, është plumbat e poqes, domthonë që kemi pas, domthonë këto ekspozita janë që kanë filluar pe vitit kaluar, domthonë që kanë vazhduar një mas një. Fillimisht e kemi pas në Gjilan, pastaj kemi pas në Dorës, ekspozita e dytë, domethënë është ekspozita e tretë në Zvicër, domthonë që e kemi me të njëjtën temë. Po më duket kjo ekspozita në Durrës ka dhënë një shtytje shumë të madhe dhe ka pasë lavdata shumë të mëdha për ty. Po besoj zonja Valdete, sepse ti nuk i shef je modest me lavdu vetvetën. Zonja Valdete mundet me fol pak, po, pak për ekspozitën dhe prezencën e mirë. Më besa me ndërpri artistin, po blindesht paraqit me një kullën e Durrësit atje në ekspozitën që është mbajt kolektive, janë ka mbi 20 artistë të ndryshëm, ku ka qenë Blindi më i ri. Artisti më i ri, po. Edhe kam atje është vlerësu shumë. Është fjala për këtë kullën? Jo, kjo është kulla, kjo është kulla Bing Ben që ka punuar Blindi së fundi. Ajo ishte kulla e Durrësit, më duket. Po, kulla e Durrësit është. Edhe të njëjtën kohë është vlerësu shumë. E kam mirëpritshëm. Edhe që kjo ekspozita plumat e poqes që ka udhëtu në Durrës do të udhëton krejt Evropën. Tash do ndalet në shtator, do të ndalet në Zvicër, ku është kryetari Etula Aliti, me ftesën e tij është bashkangjit Blindi, domethënë 2000 artistë ka marrë prej Kosovë Blindi, që do të paraqitet në Zvicër e mandej tani do të udhëton xherexher në për krejt Evropën. Ka hapat e radhshëm, edhe do ta marrësh nanën me vete. Po. Kjo është zonë që dhe më nuk bëj asë një herë kur gjo vetëm. Problem kjo mundo me mu. Gradualisht. Nonën do të kem pas mi e gjithë mund, nuk asë një herë nuk do të alo.
është domthon e vlerësoj shumë se domthon si që të cakëm e... Blend, ofru pak më afër të mikrofoni, veç. Në rregull. Është domthon që diçka që nuk e cakëm edhe ma herët që noni ka bërë shumë për mua dhe kam qef që gjdo hap, gjdo sukses ta kem nonë në ofër që... Mos prem to blenë se dhe pak du t'a gjesh në do një vajzë, nusën edhe nuk i dhjet që ka ndodhë tutje. Jo. Po shumë njës dhe mund që ma kanë thonë këtë gjo. Na jetë pa një këtë, ti dhujna dhe nusës që ka thonë këtë. Jo, dhe mund, kjo është dhe mund që ma kanë thonë shumë njës dhe edhe që do t'a mboj fjallin time, që nuk do t'a lënë nonën asë një herët. Pi, këtë temë tjetër, do t'a flasim pas një kohë, nga do t'u thësh? Nuk është, dhe mund, dishka nuk ke dim përveç kuletarit, jetu lalitit, dhe mund, ajo është i cili e merë. Por në për Evropë duke është turne, po? Po, dhe mund, kemi gjere gjatë të Evropës, po tash do të ndalemi në Zvicër, pasaj që thujnë, veçajnë atë e tim ka shkojme. Po, mirë, këto punime do të të janë artë pak më ndryshe, do të të nuk quhet pikturë, nuk është asë miniaturë, dhe pse këto e mrohen në kuadrët miniaturës, është pjesë e skulpturës, do të të ka gërshetime, kombinime. Kjo më duket edhe është ajo që artistët, posa që rejë gjeneratat e reja, do të po i te kalojnë kufit dhe nuk ka emrime, për ka punimet bukrat, veçanta të cilat i realizoni. Nga ideohësht, do të të, nga i merë ide, sepse se cili punim, punot me diçka, me një material tjetër, me një ide tjetër. Shumë e vërtet, si që thash, shumicin e punime, vëni këmë gjanat antike të Kosovës, dëmonë, unë, dëmonë, dojtë i këmë në fshate dhe i këmë ofër kullës e Gjemaj Ljubris, dhe më kërë më shkua tje, dhe më në këmë po kullën e Gjemaj Ljubris, dhe... Një inspiru. Ju më inspiru, dhe më edhe kërë këmë dëgju, dhe më shumë histori, shumë gjonat mira për kullën e Gjemaj Ljubris, këmë thonë, pse nuk bëj diçka me të regu që këmë dëgju edhe e di që dhe më existë në kulla, edhe e këmë bëjt, dhe më shumica këtyne jenë gjona antike shqiptare që kërë ishë dhe më thëmë, pse të mos i bëj edhe në ardë dhe më dhonë. Ti mos i jetësoj, faktikështë. Ti mos i jetësoj se këto janë gjona dhe më që ndoshtë ati kush edhe ka rru për të dhe më. Kulla Gjemaj Ljubris është diçka shumë e vjetër dhe ka persona për shumë që kanë pos mundësi me harru ose dhe edhe nuk e një ufin fare. Si një ufin fare, po. Pra ta kam qef që me rikëthy gjona që i kemi pos para shumë viteve. Po besoj që dhe interesimi atyre të cilët sepse ti edhe i shet veprat e tua natyrisht, edhe pse të dhimën, e di që dhimësën shumë, por e ketë nevojshme, madje, Blendi te i kalon edhe kufijtë të tjerë si artist. Nuk mendon për vetë vetën, parat të cilat i fiton nga puna e ti, që e bën me monde me djerës, i dhuron për ata të cilët janë në nevoj. Fëmi me kancerë, persona të cilëve ju ka dashur protez, do të të janë disa vepra ku kontributi ju do të të me para ka qeni madhë. Moshë dhe moshë me vërtet, gjatë vitit kalium kom arrit me mbledhë mbi 50.000 euro, jo kanë qenë mbi 30.000 euro për fëmijët me kancerët në spitalin e QKUK-s, dhe pasaj mbas kësaj kanë qenë edhe mbi 20.000 euro ju kanë desh një gruas për protezën e dorës. Kjo është gjatë që e bëj se e di që ndoshta edhe nuk ka nevoj fare, po e bëj pjesë humanitare që me të regu që jo vetëm pse jëm artist dhe mund tash me ngritë mendjen tash jëm bo dikush edhe me elonë gjanot humanitare mbropa. Kjo dhe mund nuk pe lavdoj vetëm, po është diçka dhe mund që asë njerë nuk do të arrej. Humanizmin është diçka domosht që kam pas pe që kam qenë i vogël, gjithë mundu ato që kam ndonë me tjetrin. Me të tjerët. Kjo është shumë e rëndësishme që të ngjellet e të mbillet në psishikën posaçërisht të gjeneratave të reja. Është diçka që për këtë duhet me falendëru vajtetën patjetër. Është domosht shumë e vërtetën, siç thash noni domosht gjithë mundu ka mësuar, ka treguar që mos e bë asnjëherë që dikush më ta kthy, po bëje që ti me bo mirë për atë dhe aty me përfundu gjithë shka. Në anën tjetër nuk e di nëse ma lejon drejtën të them, sepse këtu Blendi foli për shumat para është 30.000, 50.000. Me sa di, ju banoni me qëra?
fakt është, nuk është ku banante dhe si banante, po ta kesh zemrën e madhe dhe një humanitet, e këto blindje ka shpri dëshiren e ti për mes arti ti na mindi mu të tjerët. Edhe kjo mund ka bu shumë. A ka është ku mendje ndonjëherë me thonë ato para ndoshta më mirë si kur ta siguronim një kulm për vetë dhe për djalin? Besa me rita asniherë. Asniherë, kur e kum po vullnetin e mirë të blindit edhe dëshiren e mirë se ka qenë veç 15 vjeç, më ka bo shumë krenare. Pa më vërë si gjendja ju të ekonomike dhe si jeton ose qeroja dhe sa mbulën ti shpenzimet e tua, unë e thash jo me ka ti kumbo 2-3 puna për mi mbulu shpenzimet e blindit. Edhe du më thonë, po kjo funim ram ka një rezultat që blindi, po do më ndihmë mu të tjertë. Edhe ajo, dhe thon, kjo të ka gëzu, besoj shum, që ajë s'pomendon për vetëm, por pomendon për të tjerët. Edhe kur ka punu flamurin e Kosovës, është shumë i kushtueshëm e bo, edhe mbi gjitha të lula mbi gjithë, u konë për mu është një sfidë e jashtëzakonshme, po që se më nërë, kur ma ka thonë ide, nana, unë du me punu, po du me hapë një akant, që ti ndihmojmë fëmijët me kancer, jam nërë, kështë e kënë shiku, ta nana kritë, na festojmë 17 shkurtin, ata janë të mbyllën, po shumë më ka bo krenore, dhe kemi fillu këtë iniciativë të robi edhe ka shku shumë mirë, po që mu më ka prejk një rast gjatë fushatës e ka qenë dikon 2 mujë ose 3 mujë dhe i se janë blitë gjitha parët, kanë dhuru njerëzit, e kemi ma një mesaj, jashtë zakonisht shumë preks, që dikosh, dinë edhe me të lëndu, e kjo që është pak edhe më shme. Gjanët e tila, dhe pse nuk po i di konkretisht për qëpar, po po është më mirë me sportivitet mi njëru. Mesajë ka qenë që a është blindi prikën, prikën kancerë që ju pindih më një të tjirtë. Kjo ka qenë shumë. Kjo është kjoj, unë e isha motivu, dhe më thënë me këta, që atë shumë po bëmë për këta persona, dhe të sigur kërë e ndjenë në zemër të ndë. Po jo, blende nuk është fat mirësesh së është i sëmur, është i shëndosh. Shumë. Edhe po kjo ka qenë, për të sëmurët, nuk do me thonë merit që ti e i preku në edhe mi dhimu të tjertë, ose ti ki edhe mi dhimu. Në shtas ka qenë me ndonjë arsut keqë. Ja? A di në din gjinja me të prek, gjona që nuk, kështë mi, u kom pas në djetë, ka ditë mu prek e më nësialisht edhe ka ditë mu ndi keqë. Na, na, pse, edhe ku marë, ja ku më këthy falimderit e ku më shi. Nuk po mendoj që edhe ka mund me pas qëllimin e keqë pra pasaj, për ndështë a vetë humaniteti i madhë, do njerë thua që ai që e përjeton një gjithë dëshiron që në t'ju ndihmoj tjerëve që të mos, sepse është në lëkurën e tyre. Kështu që s'po mduket që ka diçka për me ushqetësuar këtë aspekt. Jo, jo, kanë kalu këtu te nuk e kanë dalë blindin. Nuk e kanë dalë blindin kur gjo. Me qenë se nuk është që s'është bullizu si fmi, nuk është që ka has gjona të mira. Shkak të artit të punës. Pikresht. Ka posë shumë persona, ka posë dëmohon shumë persona të ndryshëm, për moshës. Që ka pëndodhë me këtë bullizim, me qeni mirë të bullizojnë, me qeni shërë bullizohesh, që ka me bo? Dëmohon ka posë... Pse u bullizove? Ka posë dëmohon persona që jo vesh moshës time, po ka posë persona dëmohon me moshës më të rritur që kanë ditë me thonë fjallit të ndryshme. Qka ku janë kap? Shumica për këtyn e artëve që i bëjën e, miniaturës që i kumbo, dëmon kanë qepi mjetëve recikluse. Mu ka dosh për shumë me shku në një market me marë paketa, ose me marë një bidon kësi 10 litrave. Qartë për plastik, për kapaka. E këtu të ndryshme, dëmon ka posë që ka thonë një punëtore marketit, blend që ose duhen me shqit të rëgën në tiruina. Unë kam qenë atë vetëm 11 dhe më kum ditë më prejkë shumë beja së fjole. Po, se nuk e ke kuptu rëndësin të tasaj që farë po e thëtë. Jo, se këti u dashin paket, ta se bazën e bëjke me paketa. Po, si të regoj jo, Blend, që ti artist dhe nuk donë me ishit këto, mirë po donë me bo një punim, cilin mandej me dhuru, ose edhe me ishit, pse jo? Edhe ka qenë bidoni 10 litrave kë bo një lomb të jashtë zakonshme, edhe njëna prej artisteve tona shumë e mua dhe shumë e dashtur tha blindi du një projektoni në nëshpe, këdhe ideja me apunu një lomb, edhe ka po tesh konta bërlogit atë bidane u shku me marë, edhe qa që mërën të më halës blindi për të bo bërlogin. E kjo ka qënë që bësëm qa që ka qoj. Këtu paradjitimi ju ka ndonë dhe artisteve të cilët i kanë mëri majat më të larta në pushat ndryshme. Ka qënë atëre 11 vjeç. Mosha pa ke ndishme. E pëse në anë më thana, e une me ato të mundu mja hi e kesane, hajde blindi se kam pas për i gjeluzije, nuk e ditë ti që ka po bënë, bësa mire pas blindi, ka pas moshës madhore që
në rrjetet sociale tonat, blendit dhe temën, që kemi qitë, më hambo, më falë po, e këtë pru, me që të sanë, të i pustu gjonat e blendit, këtë fmit bojnë diçka, po adin, ta du të mire, ne, në mësi qëtë shumë, se shumë adin pi qëtë, adin, se qka ka punu blendi, ka përmi 80 projekte që i ka finalizu blendi, qka do që ka punu blendi, unë i kom postu, edhe kom thot që blendi bojnë diçka, adin, mu më kam bëllqy. Po, pra. Në më tonë, diri sa më rinë me marë një shmime. Por, nuk është vetëm ti si nanë, sepse se cila nanë, pra i duke që fëmija vetë ka kryu diçka të bukur. Mirë po, kjo të tregojnë që Blendi ka qenë artist, sepse po vrejët puna e ti, aftesat të cilat janë duke ju bërë dhe punimet janë ato të cilat të shien. Dhe shumë artist, këto punimet Blendit i mbajnë në këndet ndryshme po. Të shtëpisë. Unë mendoj momentit që është vlerësu prej profesor Jetulla Hadlitit, që është një herit kryetari Unionit Artistëve, e ka vlerësu artin e Blendit. Edhe si e thonë një fjallë, ja ka dhonë qmimin, ja ka dhonë notën, këta tjertë mendoj që nuk ja din vlerën e artit Blendit, edhe din me thonë pse ke qito dhe pse se ke qito. Do shta me para gjukime dhe me bulizime, fatmirësisht ju sjeni marë, sepse ishit ndalë, Blendi ishë ndalë shumë herët, po besoj, në qo se veç që kishë dëgju fashë themet dhe qëfar thonë të tjerët, e rëndësysh më është që ke punu, por... Po du me zbulu edhe një talent tjetër të Blendit, jo vetëm talentin në fushën e artit. Blendi ka prirjet më dha dhe ka bërë shkollë të cilën do të avashdoj tutje për IT, një edhe gju programuse. Po, do mund të ashtë i ko të një të nku, ko 6 vite që i merëm me art, po të një të nku, ko të mund të ashtë e kumë fillu vitin e 7 me kurset të ndryshme për IT. Dhe ato është bursist, mos të harojmë të themi. Po, edhe... Domthon kjo është pasion domthon që kam që nuk kjo është domthon që du me vazhdu të një jetëm se si që shohim gjithë kompjuteri është diçka që pe po na vyn domthon ditë sotit ka arrit shumë domthon pa teknologji shumë është e pamundur të funksionosh në ditë sotit është shumë e vërtet pra ta domthon e kum vendos Artin dhe më thonë është diçka që e du, që e bëjnë në stëp, më i më thonë si hobi. Mm-hmm. Pasion. Pasion. Teknologjin dhe më në këmë si shkollë. Profesion. Profesion. Pasion e profesion. No, këto dyja jenë dhe më në gjona që... Po, ka një gjashmëri me gjitha të në mes tyre, ka lidhjen mes tyre, dhe pse duken që janë të kundër ta? Dhe më në... Këto e dëmonë janë dy gjonat që Blendin asë njerë nuk do t'i lënë brapa, me këto dyja Blendit do të rritet dhe do të vazhdoj shkollën, do të vazhdoj jetën, do të vazhdoj gjithë shka do të thonë. Po me pas mes gjithë, mes njerës ose tjetërës, pyetje e pështirë. Pyetje shumë e pështirë me të tonë drejten. Me të nuk di së temë se është diçka dhe më vështirë. Më është se është ingarë dhe njëtë tretë, ta bëjë dhe më të vështirë. Për diçka tjetër, nuk është dhe mund që e këmë menje. Këto dyja dhe mund janë shumë të vështira për mu mi do. Ndo është të... Të shtinja në anë. Edhe në anë, këta e pata fjallë. Valdetja, Arti, Altia. Këto... Kur të hinë pytje nona, do në është gjithë mune e bora nona. Heshtë dur gjithë shka. Gjithë shka lo kur është pytje nona. Mirë, në regullë. Flasim pas një kohë, e? Flasim. Kur të rita, mund është më marru që to si gjatë dikun në arkive një jungë. Arkivohet kjo, pa tjetër. Po, ruma dikun, se kur ta kërkoj, pa tjetër. Ma këthen. Po. IT, art. Nuk di valojnë, që të mëzështë. IT. IT është së ardhmës. Nuk i dihet. Nuk i dihet, dhe mund të ashtë është diçka që... Mirë, s'pa të ngushtoj më shumë. Vazhdoj me... Po dhe arti është... Ta shikoj me vitev të ashtë, dhe më thonë. Une, si shtash... Po, tash do të registrohesh në shkollën në Gjinga Zull, për më duke t'i ki ambicjet aty të vazhdash. Dhe mund e kumë vendos, dhe mund e është njona për shkollave më të mirat që i kumë ujtë me gjithë që e ka drejtimin e IT-s. Edhe ato do të vazhdoj, dhe mund të shkoj për IT, dhe normal dhe mund edhe fakultetin edhe këtë gjonat e ndryshme do t'i vazhde për IT. Të njëtën ku, se masi ta përfëndaj IT, dhe mund kam u mundu të njëtën ku me punu me IT, po të njëtën ku me bo më smelon bro pa artin, se nuk du me lon në harres artin, me lon në harres Blendin e disa viteve. Punën, sakrificën, mundin e madhë që e ke bërë. Unë nuk du me qitë harris, me thonë që tashtë e zedha një profesion ose
një shkollë tjetër, ta lo këto në bapa, po këtë... Unë po të rojë shumë suksese, dhe do të takuemi pas një kohë në projektet e tjera të cilat do t'i kesh, do të pasit këthesh nga Zvicra dhe ku shëtë se qëfarë oferta do t'kesh tutje. Ndërsa, për zonjën Valdete, si përfundem, do të t'i kësaj bisede, cili me ndonë që është suksesi më i madhë që Blendi e ka pasë dëritash, apo cilin sukses do t'ja dëshiroje Blendi që të thush tash veç më jam e përmbushur plotësisht? Merita, asë një nonë nuk mundet një qitë pikën në krytë për fëmine, saj, se sa manat me po ajo, edhe pak t'i shku fëmija jam, e ke po që ka thonë, është më i miri fëmija jam, edhe unë e t'njëti në sanë dëshiroj për Blendi, në uroj që të tjetë këtë që është, këm, veç më desë të tjetë, edhe uroj që Blendi mos ndërprejnë asë njëherë o antrën e tina, mu më kom basë edhe kom më pas të njëtën, dheri sa si dje mos ma mërë di kësht tjetër. Po që me ri ta suksesi maj matë që dherit me tani, une kum gëzu edhe kum shiju është Blendi që ka bo ndim për të tjerët, ajo më ka kënaqë shumë, edhe të njëtën kom më kënaqë që Blendi jo përveç se është artist, po edhe ka shpirtin e humanit, se pak tos muna me adol kërkon, e kemë më kënoqë. Për këta e më gjithë më falenderus në Blendi që ka zgjedh, mi ndihmu të tjerët, uroj që ta ketë fatin prap të ndihmaj të tjerët. Shëndet, sukses e juve, dhe urojmë që këta shembull të mirë ta plasosh edhe tek shokët e shoqët, tek gjeneratat e reja, që po besoj që në mesin e shoqërisë tënde ka edhe shumë të tjerë, të cilët mund të kenë pasione në fusha tjera, por që mendojnë që të investojnë në vetveten e tyre dhe në të ardhmen e tyre. Sukses edhe një herë. Faleminderit, Merita shumë.